K7, AK5, vetëvendosje 4, nisma ruan kështjellën e fundit Malishevën, Obiliqi shkon me iniciativën e pavarur të Gjafer Gashit dhe minoritetet që lista serbe dominan në gjitha komunat dhe KDTP një komunë. Dalim tek partitë shqiptare, që ka ndikoj që të kemi këtë rezultat zgjedhjeve? E para është hera por në histori të dy partive politike, të Lijes Demokratike të Kosovës edhe të Partisë Demokratike të Kosovës, të cilat nuk janë përqendru të figurat historike, por janë përqendru tek programet e tyre. Ata e ponë që në rundin e por të këtyre zgjedhjeve nuk dhezmo të elektorati, me thonë që jo, kjo ka qenë lideri unë historik, jo, ndej, sepse në të shumë të në rasteve, apo gjithmonë, Lidhja Demokratike e ka përdorur presidentin Rugova vetëm si një kartë për të fitu vota, sikur se Partia Demokratike Kosovës e është mundu gjithmonë me përdora dhe mjasharin si kartë të votave. Kësa i radhe... Ashtë edhe votusi është bë ma kërkus, ma exact, vigilen, kështu, ma... Intereson kërkon logaridhënje. Po, e din që historia, do me thonë, Ademi Jashari është histori shqiptare, është histori botërore, dhe e din që nuk mund është ima me dalë njerëzë mjë folë asë për Rugovën, asë për Ademi Jasharin, po duhet mjë folë për shëndetësi, duhet mjë folë për kanalizime, për shkolla, për qerdhe, për infrastrukture e tjera. Kjo ishte e para. E dyta, ajo që kanë ndiku jashtëzakonisht shumë në rënjën drastike të levizjes vetëvendosje, është qirrja e maskës që ju ka bon kryesisht Albin Kurtit dhe hipokrizis ti. Dhe faktori numër 3, e që unë mendoj është vendimtari, imazh i zgjedhjeve të vetëvendosjes u bon Agim Bahtiri. Thuani se për zgjedhja ti, për të kandiduar sërish, e ka dëmtuar vetëvendosjen? Më rrëmemen, kur imazhi i një partije, imazhi i partijës tonë e bon Agim Bahtiri, një njeri një super cirkus, një njëri i cili është marrë me shitblerjen e lopëve, një njëri i cili ka shku në Holandë, asë nuk ka pos kompani të vetën, asë nuk ka pos punëtor, djemët e ti kanë pos një kompani të vogël që në morë me grumbullimin e këpurdhave, dhe në total, si fuqi punëtore, kanë pos 2 administratorë e 2 punëtorë, herë 2, herë 3. Po krejtë kjo kompani është menaxhuar nga djemët e Agim Bahtirit, por erdhe një rivë i hangër fore të qytetari i Mitrovicës, këtë produkt special të këpurdhës Agim Bahtiri, e solin tregun politik të Kosovës, Begjet Pacolli dhe Berat Buzhalla, të cilin...